Qarku i Shkodrës sjell në kuvendin e Shqipërisë 11 deputet. Ky qark që njihet si kryeqendra e Veriut përbëhet nga 5 bashki dhe 28 komuna, me një popullsi prej 211.685 persona, nga të cilët 93.000 banojnë në zonë urbane dhe 118.000 në zonat rurale. Shkodra është një prej qarqeve më të rëndësishme për Partinë Demokratike dhe kjo duket edhe në peshën që figurat që kanë dalë nga Shkodra kanë në PD, duke filluar nga Pjetër Arbnori, Alis Pahia e deri tek Jozefina Topalli, nën kryetare e Partisë Demokratike dhe kryetare e Parlamentit prej 8 vitesh. Në vitin 2009, koalicioni djath fitoi 58% të votave që u përkthyen në 7 mandate. Lista e deputetëve demokrat kryesohej nga Topalli, e më pas vinin Astrid Bushati, Arenca Trashani, Gzim Dibra, Gjogul Dedaj, Paulin Stërka, i cili vinte nga Partia Socialiste, e Ndue Paluca. Në Shkodër, ekipi socialist vodiqej nga Ilir Beqa, më pas vinte Tom Doshi, Ndue Kola e Astrid Beci. Ky ekip mori 35% të votave që u përkthye në 4 mandate. PD-ja ka treguar epërsinë e saj në këtë zonë dhe në zgjedhjet lokale, pasi ka fituar gjithnjë betejën për bashkinë e Shkodrës me përjashtim të zgjedhjeve lokale të vitit 96, ku bashkia u fitua nga kandidati së djathtës së bashkuar, Bahri Boriçi. Me një ekip të ndryshuar thelbësisht, demokratët synojnë të ruajnë 7 mandatet në qarkun e Shkodrës. Lista e kryesuar nga Jozefina Topalli ka vetëm emra të rinj, si Elidon Bushati, Voltan Ademi, Kryedemokristiani Narndoka, Gjovalim Bzhedha dhe Bart Spahia. Socialistët gjithashtu kanë bërë ndryshime në listën e kandidatëve për deputet, e cila këtë herë kryesohet nga Mimoza Afizi, më pas vjen Tom Doshi, Paulin Stërkaj, Namik Kopliku. Për të ndryshuar rezultatin në bastionin demokrat e për të marrë 8 deputet, së djathtës i duan më shumë se 17.000 vota, ndërkohë që Partia Socialiste ka nevojë për 6.500 vota për të ngushtuar diferencën në 6 me 5, ndryshime këto që duken të pamundura.